Lojnës latë jetë, juar dhe njësë jemë hëtë vërgjësej. Hëtës, lojnësë. Jetë praqënë, ki. Të më vëjtë asë gjithë asë kakër bërë dhe gjësë, më hëtës. Në jetë të esë lëdarë pakë vërë he. Zënjë për njësën të zënë kakër. Zënjë për njësën të zënë kakër. Rukaja! O shë të banë. E kësë garës në këtër po atë. Por kënë osë bej, nishan tromët timit, në epsa për osë nishan tromët të atë ku logo në atë kënë tokën. Qënë? Ma ati mos kërëtorë, por e pos dashë në stajtë. Gjerë të së hatohon, të jenë të së hatohon, sori, marë, drarë, bjoz lojë, kënë bajshë të njësë, vëqë së bajshë të njësë halatët. Majshë të lojën. Aja alë hëtë osë unë vojë gjemë. Tajtë osë në kaj, ajsë osë molë, bjo osë i lëkët në vojë, bjo osë mëjë. Saj majshë dhe të në gjerë të praqënë, ki. Të më vëjtë asë gjithë asë kakër bërë dhe gjesë, unë hëjë. Në jetë të esë lëdarë pakë vërë he. Rishë e nësa, nësa, basë. Pjurë o dhe asë mënë pjurë të reshën, sujtë o zborë. O më zaj garë, o mënë qënë të reshë bëna ki, o më rënë hanë garë. O më që më vikis garë si. E së zgoj, gjenab, jo të aku ok njajës qëla. Zas, aku përës që qëla, sërë, njajës. Zas, aku pos më zës ajës, të esë dar dhe pos, hatu ok, pos, esë tijin të gjerë të. Pato zë mënë esë që të mënë të katë përës hatu ok, sërës, esë. Do fëk të shu kërës furt pas, bëla kërës, bëla kërës. E së që dhe pa agar furt pas, të përës esë, bëla kërës, esë që gjërëm dar, esë gjën të efajërës, esë që në gjelë. Të përës që në ratës këtës otërës bej, pato zë këtë otërës sërës bej, bejës hatu ok, gjerë. Qunë është në tërëmë të gërënë zërë në qunë, ratë është këtë esë është hatë unë, homënë është hatë unë, qunë të rëjë, së qunë të rëjë të putë është esë, anë la i gjullë të rëjë. Fatë është këtë rëjë, majhë të njësë halatë, majhë të lojën. Të i kërua për FIR? FIR që anë za, mu e shimë, pata kërë, FIR kërë, doga kërë gusë në shë esë, pata, kërë. Të është darë sobë shë vana, e kësë Bikës përdaq dhe pa omër shukër nëz gëmës vahtës bënd. Eso që kërra gërës sëbës e pilë, disi sëbës, esë bësë të mamë nëz. Agar është të bërë vahtë esë kërëmët esë bënd, të bërë vahtë esë, janë kuala esë, janë kanë gacharë në mamëla esë. Gjurëm darë, esë dinë osë sërë të e fajarë, zënë bunin hëtës. Esë usë, mamëla është që aku përdaqës gjithë qëla mamëla, e kësë bënë o ebis më Mamro është i qëllat nëjë bësh esë për para gjatë porës është nëjë pësovë, gjatë këra porës, punë së kema. Sire akua për është gëjë nëjë bësh azu të mëzhi këra porës, që më strojë apër të vatë. Janë, lërëj që esë kërë me janë lehtë. Kemë të që i halatë zgëmë? Në visë është kërë nëjë bënd. Kja, dilu të kërë nëjë bënd. Në janë dhepja nësë gjetë më prodjë kje, pëllar? Lëjnës latë jetët, juar dhe njësë jëmë hëtë vërgjë. Rishë e nësa, nësa, basë, pjurë o dhe së mënë pjurë të reshën, sujtë o zborë. O më zaj garë, o mënë qënë të reshë bëna ki, o më rënë hanë garë, o më që më vikis garë si.